Problemet që kemi pasur gjatë periudhës për para fillimit të censusit, si dhe gjatë censusit, është presioni nga ana e Bullgarisë që minoriteti Macedonas të deklarohet Bullgar. Institucionet shqiptare nuk kanë marrë asnjë mas për të garantuar minoritetit Macedonas deklarim të lirë dhe të paanshëm, pa presionet të jashtme nga ana e Bullgarisë, por kanë ndihmuar hapur autoritetet bullgare. Partia Aleancë Macedonase për Integrimin Evropian, jo vetëm që nuk i njoh të dhënat e këtij censusi të falsifikuar për minoritetin Macedonas, por kërkojmë edhe nga institucionet e vendit dhe ato ndërkombëtare që të bëjnë të njëjtën gjë, sepse këto rezultate të falsifikuara dalin haptazi kundër rendi kushtetues dhe aspiratave europiane të Shqipërisë. Prandaj kërkojmë realizimin një censusi të ri në bazë të standardeve ndërkombëtare dhe nën monitorimin ndërkombëtar për të garantuar një proces të ndershëm dhe transparent që reflekton realitetin etnik në Shqipëri.